Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glauko Njufca, e ka planuar se janë acaruar raportet me aleatët pas ndalimit të përdorimit të dinarit në 4 komunat veriore të vendit, ndërsa kritikat e ndihmës sekretarit amerikan të shtetit, James O'Brien, për qeverin, i ka parë si shqetësuese. Ishte shqetësuese, O'Brien konsideron që ndalimi i dinarit në Kosovë do të bëhet shkak për prishjen e partneritetit me SBA-n. Serbët dolën në protesta të cilat mund të shkaktojnë tensione dhe tensionet të rrezikojnë sigurinë. Nëse cënohet siguria, situata mund të dalë jashtë kontrollit dhe nëse ndodh, përgjegjësinë merr Amerika, deklaroi Konjufca. Ndërkaq, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, pasi ka marrë pjesë në shënimin e ditës së presidentit amerikan që u mbajt afër statujës së ish-presidentit Bill Clinton në Prishtinë, ka folur para gazetarëve për çështjen e dinarit, ndërsa ka kërkuar nga qeveria që të bashkëpunojë me aleatët.